ka ndëruar jetë në burgun e Peqinit, Andon Mhillaj, i dënuar me burg për jetë, antar i bandës së vrasësit me pagesë Julian Sinanaj. 45 vjeçari mësohet se ka humbur jetën për shkak të një ataku kardiak në zemër, teksa po transportohet drejt spitalit të burgut në Tiranë pas ditën e së dielës, ndërkohë pritet dhe të dalë ekspertiza mjekologjore për zbardhjen e plotë të vdekjes së 45 vjeçarit. Burime për Report Televizion bëjnë me dije se Andon Mhillaj vuante dënimin i vetëm në një qeli të sigurisë lartë për shkak të dënimit me burgim të përjetshëm. Dyshohet se ka qenë një nga gardianët e burgut të Peqinit që e ka gjetur fillimisht brenda qelisë pa ndjenjë 45 vjeçarin dhe më pas ka humbur jetën kur po transportohej drejt spitalit të burgut në kryeqytet. Familjarët e 45 vjeçarit kanë lëshuar akuzën ndaj shtetit ku sipas tyre Andon Mhillajin e kanë mbajtur të izoluar pa ndihmë mjekësore, edhe pse ai vuante nga zemra. Në banesën Andon Mhillajit në Vlorë ndodhet vetëm me shoqja e tij së bashku me fëmijët dhe vjerën, ndërsa prindrit e Andon Mhillajit janë në Itali dhe ende nuk e din lajmin për vdekjen e të birit. Ndërkohë avokati Edmond Dema thot se është njoftuar për vdekjen e klientit të tij për shkak të një arresti kardiak dhe shton se Andon Mhillaj që në momentin kur është burgosur merrte ilaçe për depresion, pasi edhe në burg ka tentuar vetvrasjen duke prerë damaret. Dema thot se kishin bërë kurs për çështjen pasi Andoni pretendonte për prafajsi dhe prisnin krimin e gjykatës së lartë për të rigjykuar dosjen. Sipas avokatit, pritja e gjatë e ka lodhur mendërisht dhe zemrën e 45 vjeçarit. Deri tash i flitet që ka pasur një atak kardiak dhe i ka qenë shkaku i vdekjes. Nuk kemi në një olëci, besoj që do t'i bëhet autopsia dhe nga organet ligjore do jepet një përgjigje dhe për shkaku në vdekjes. Merë kurs në gjukat në lartë, pre gati 3 vitesh po prisnim që të gjukoj qështja ati. Gjatë gjithë kohës e i ka pretenduar për pafajsin. Kënë krymë ndoshtë a kohë e gjatë të pa gjukuar, the mund që mund t'i këtë lodhur edhe mandjen edhe zëmërën. Gjendja ka qenë e turbulluar që në momenti që unë e kam dorëzuar atë përpara rreth 5 vjetësh, ai ka pas me vete, domethënë, një trast me ilaçe që ishin antidepresant kryesisht. Ka pasur dhe një tentativë vetvrasje në burg gjatë kohës kur ka qenë domethënë që ka prerë damaret edhe ju dhanë ndihmë shpejt. Në lidhje me vdekjen e Andon Mhillajit ka reaguar në kuvend edhe deputeti i opozitës Lefter Maliqi, i cili thotë se sipas informacioneve të tij është gjetur pa ndjenja kur polici shkoi në mëngjes për ta zgjuar. Dhe sot nis interpelanca me një ditë të zymut tek burgjet. Sot vdiq një i burgosur në Peqin, ka vajtur polici në mëngjes për ta zgjuar, e ka gjetur pa ndjenja sipas të dhënave të mia që kam dhe e kanë çuar në spital të vdekur. Kjo për shkak se te burgjet, jo vetëm te burgjet, por gjithë administrata e shtetit është kthyer me të vërtetë në një KÇK abuzim e gjitha me radhë. Andon Mhillaj njihet si njeriu që akuzohet se gjente klientët për vrasësin me pagesë Julian Sinanaj dhe u vet dorëzuar në shkurt të 2014-s, i shoqëruar nga një miku i tij, ndërsa për të gjykata e krimeve të rënda caktoi burgim për jetë. Ai u cilësua si kreu i bandës së Tritolit në Vlorë, pasi personat që kishin konflikte me ta i ekzekutonin përmes vendosjes së Tritolit në makina, biznese apo banesa. 45 vjeçari së bashku me Genis Mhillaj u shpallën në kërkim në janar të vitit 2014 pas rrëfimit të Julian Sinanajt, i cili tha se ishin pikërisht ata që gjenin klientët që kërkonin të bënin vrasje. Ndërkohë që kushërinjt Mhillaj akuzon direkt se kanë porositur edhe vrasjen e fëmijës së tyre, Sokol Vezi. Grupi Andon Mhillaj u akuzua për një sër krimesh, vrasje, plagosje, vënje territori e shkatërim prone, ndërsa ekzekutori i çdo krimi, Julian Sinanaj, mundi t'i shpëtoi burgut për jetë vetëm pasi bashkëpunoi me drejtsinë, duke u dënuar me 30 vite burg. Ky grup u dënua edhe për tentativën për ekzekutim të ish prefektit të Vlorës Besnik Dervishi dhe biznesmenit të hidrograbureve me inicialet PB.